Elvana Gjata është pa dyshim një ndër këngëtarët më të suksesshme shqiptare. Me një karrierë shumë vjeçare, jo më këtë është dyshuar si diva e muzikës shqiptare. Elvana Gjata, jo pa të drejtë, po qëtë pëthuaj se nga të gjithë moshat. Elvana Gjata, par të sot është një ditë veçantë, pasi feston për vjetorin e lindjes. Elvana Mbush, plot 35 vjeç. Elvana Savokasjell, duetin me reperin Mozik. Ska, cila opret shumë mirë nga publiku, dhe është pjesë e albumit të reperit me titullin Lambozike. Ajo ka paralajmëruar një tjetër këngë, që pritet të vijë me 11 shkort.